Shkojmë në një lidhje tjetër të drejtë për drejtë, këtë herë nga Gjermania, me një tjetër ish futbolist kombëtares shqiptare të futbollit, 6 golat realizuar me fanilën e kombëtares, rreth 40-50 ndeshje të luajtura, ai është Edmond Kaplani, ish futbollisti i Karlsruhes apo Paderbornit në Gjermani. Edmond, përshëndes dhe mirë se vjen në 24 në Botror. Mirëmëngjesi, ju përshëndes dhe ju. Faleminderit për Edmond, fillimisht, dua të të pyes për Gjermaninë. Me që ti ndodhesh në Gjermani, si pritet kjo sfide sot me përball Costa Ricës? Me të thënë drejtën, nuk është në një eufori e madhe, sepse euforia më e madhe ishte paranisht me Japoninë, sepse edhe u bë një debat për shëritin e kapitenit, u bë një diçka shumë e madhe që i futi, mendoj edhe unë, në një psikologji negative të skuadrës, edhe ndeshje me Costa Ricën e shofin të gjithë si ndeshje që kalohet, që do fitojmë, edhe mediat e kanë zbutur pak kritikën negative të skuadrës gjermane, edhe unë e shoh dhe nga ana ime, personalisht të më dhënë që është një ndeshje që Gjermania sot ka për të fituar. Jo se është një në letër, po dhe në fush. Çfarë ka ndodhur me Gjermaninë në këtë periudhë pas ardhjes së teknikut Hansi Flick? Duket sikur gjërat nuk po shkojnë ashtu siç duhet. Apo thjesht është një ndrim brezi që po ndodh edhe tek Gjermania. Në fillim me të drejtën ai pat një çoj shumë të mirë kur e mori nga Joachim Löw. Por te kjo ndeshje e Nations League pati pak çekulibrim në skuadrën e tij. Jo vetëm sepse tek rezultatet. Sepse rezultatet domethënë t'japin atë mënyrë domethënë pozitivitetin në skuadrë. Gjermania ka diçka të mirë sepse ka sulmin e ka shumë të mirë, mundohen që të japin bëjnë shumë domethënë volum loje, kurse problemi edhe Chelsea domethënë që duhet të zgjidhë Gjermania sidomos në këtë kampionat botror është mbrojtja, sepse aty me vërtet janë bërë gabime domethënë që nuk i lejon një skuadër si Gjermania. Edmond, kemi parë një Gjermani gjatë viteve të kaluara që ka patur një pikë referimi, le themin, majën e sulmit, dhe duket sikur është venitur edhe kjo tek Gjermania që gjithmonë e ka patur si kulturë në lojën e saj. Mund të kujtojmë Miroslav Klosen, pa diskutim një nga goleshënuesit më të mirë të kupave të botës. Po, e vërteta është ashtu, po futbolli modern, sidomos jo vetëm në Gjermani, por në shumë ekipet e tjera apo kombëtare të tjera, sikur është bë pak ky numinant, që është sidomos i kryesor. Edhe një të situatë ka pas dhe Gjermania, se për të shohësh dhe vitet e fundit, ky ku ka ikur Miroslav Klose, ka pas gjithmonë kanë luajtur me një nënçtë të vjedhur, nënçtë të vjedhur, dhe ky fylkrung që bëri golin me Spanjën, mua më bë shumë qefi me të drejtën, sepse unë jam gjithmonë i asaj që çdo skuadë ka nevojë për një sulmues nënçtë. Edhe Gjermania ka nevojë për një sulmues nënçtë. Dhe po ta shohim, po të kishte qenë Timo Werner, domethënë që u dëmtua, po të kishte qenë domethënë i shëndetshëm, ndoshta fylkrung do ta kishte thritur. Kështu që më bë shumë qefi që fylkrung shënoi këtë gol. Dhe si kjo tregon që Gjermania dhe në kampionatin vendas ka mungesa të numrave 9 pa diskutim që janë të fortë dhe potencial për kombëtaren. Olsi. Edmond, vetë ke qenë një sulmues, po themi shumë afër këtij numrit 9. Te Karlsruhe ke pasur një karrierë shumë të mirë edhe me kombëtaren gjithashtu. Dua të pyes pak e pyeta në fakt edhe Xhumbën që parë, Shqipëria e ka momentalisht një numër 9 dhe a mund të synojmë të bëjmë atë hapin e madh, ndoshta edhe në Euro 2024, por pse jo edhe në Kupën e Botës 2026. Ti e njeh ambientin sepse je gjithmonë në kontakt me kuqezinë. Po. Me të thënë të drejtën, kam thënë dhe tek media tjetër, që unë e shof skuadrën kombëtare shumë të kompletuar, kombëtaren shqiptare. Sepse aty janë lojtarë, dhe më thënë që janë dhe lojtarë që kanë eksperiencë, po dhe lojtarë të ri, që janë për mendimin tim shumë të talentuar. Por ne harrojmë diçka, sepse këto lojtarë janë akoma çuna të ri. Këto duan kohën e vetë. Ta kthej pak kombëtaren e Shqipërisë me kombëtaren e Spanjës, që para 2 vjetëve, dhe më thënë lojtarë të ri, të talentuar bëshën volum loje, por nuk arritën do të shkollit dhe në finalet e Europianit, edhe që mundësit i kishim.
E njëta kohë është dhe me Shqipërin. Numër 9 për menimin tim, Armando Broja është super letar. A i ka të gjitha të mirat. A i dit luaj një kundra një, a i dit luaj me shpinën, a i dit të godasi, me djatë, me të majtë, me kohë. Vetëm ajo që i mungon pak ati, dhe më thënë, është ajo mentaliteti që do shqiptari, mentalitetin... Vuajmë dhe pak nga deliri, në Edmond. Kur luaj me komtaren, vuajmë dhe pak nga deliri. Vuajmë nga deliri, po funja farë unë, për shemë, unë gjithmonë, kur thërisha në komtare, aq minuta sa ka lutë, ose aq mundësi që është më dhanë, unë jam munduat ja maksimum, kam futu, atë emocioni kam futu dhe në fushë, kuptoni, kam marrë me vete, kurse unë kam e shokë dhe më thënë dhe Armand dhe më thënë që në fushë është tamam dhe më thënë luan si Europian, kuptoni, nuk mund të kritikosh. Thjesht është mënyra ti, sepse ai është rritur një vend tjetër, nese pas nese edhe letarët e tjerë, kupton? E kuptoj. Po unë, të aji, dhe më thonë, një qofë se aji arrin të shtypi Chelsea-n, dhe mene, kupton? Shtypi Chelsea-n, dhe që të thotë, okej, në Shqipëri do luën ndryshe, do japë maksimum, si që për shemë Çikalleshi. Çikalleshi ka gjithë të vite ku ju në fushë, a jepë maksimumin. A i vrapon pa fundësish, kupton? Po të arritë dhe Armando Broja të bëjë këtë më të Shqipërin, a i do jetë idhulli jon për 10 vjetë të arshme. Edmond, në studi me mua është edhe gazetari Elvi Luzi, cili ka një pyetje për ju. Edmond, për shëndetje, duke qenë se kemi të kjo pjesa e trajnjeri dhe po flasim për komtaren, ju mendoni që komtare duhet vazhdoj me një trajnjer të huaj, apo ka ardhur momenti që ti besohet një trajnjer shqiptar vëndas, sepse po përflitet gjithmonë më shumë që komtare duhet drejtoj nga shqiptar. Apo ndoshta jemi ende pak herët që komtares t'ja besojmë një trajnjeri vëndas, edhe pse ndoshta individ saktuar mund t'ken arritur suksese, le themi, për futbolin shqiptar. Ju si e mendoni? Me të thëmë të drejten, nuk mund të ndërhyjë në këtë gjërë, sepse janë, është e vështirë të flasën, dhe më thënë, të japë mendimin tim. Por duke parë dhe intervjisat, apo letarët, dhe më thënë, aktuel që në kuptare, ato janë shumë të knaqë me punën e rejes. Në kuptonë? Dhe kjo, unë nuk kam pa, dhe më thënë, një letarë, dhe më thënë, të flasit, dhe më thënë, kundra rejes, dhe më thënë, të tjeti pak i pak knaqë. Në kuptonë? Dhe më thënë, që fletë për punën që ai ka punua në skuadër. Kurse unë nuk mund t'jap të drejtë, më thonë, që të vazhdoj një huaj apo një shqiptar, sepse në fund fara, më thonë, dhe presidenti i Shqipërisë dhe Federata Shqiptare e Futbollit mundohet të japin, më thonë, të vendosin, më thonë, njeriu në duhur për 2 vitet e arshme. Sepse skuadra është, letarët janë, rëndësishme është thjesht, më thonë, anë psikologjike, më thonë, ajo harmonia me njëri tjetrin, të njihen sa më shumë me njëri tjetrin, dhe ne do kemi me vërtet sukses me këtë skuadër. Edmond, të falenderoj shumë që ishë në studion e 24 në Botror dhe suksese. Ja kaloni mirë, mirë pafshim.